Zyrtarët e policisë Gostivari djerë e thorës së nëntë të mbadhjet e 30 minuta më urdhër të gjykatës kanë ndaluar 31 vjeqarin o a, nga Gostivari dënuar me një vit burg për veprën penale vjetje rëm. Pak më vonë njëti është dërguar në burgun e të tovës për vojtje të dënimit. Sot të rëthorës 4.30 zyrtarë policor të Gostivarit kanë privuar nga liria 27 vjeqarin zësën nga qegrani Gostivarit i cili para prakish ka kryur një vjetje të rëm në një lokal në rrugon gotë së në Gostivari me Tiranës ka marrë parade produkte. Ajo është ndaluar në stacionin policor në Gosivar për zbardhjen dhe dokumentimin e rastit. Mbrëm rreth orës 21:15 minuta në pallatit të Tetovos, zyrtar policor të sektorit për punë të brendshme në Tetov kanë privuar nga liria 33 vjeçarin KJ nga ky fshat për të cilin në orën 15:30 30 vjeçari RH nga Vica e Tetovos ka raportuar se në afërsi të Treboshit të Tetovos e ka sulmuar fizikisht. Në sulm sipas raportit KJ ka përdorur edhe një mjet prej druri. Ai më pas është ndaluar në stacionin policor në Tetov dhe pas dokumentimit të rastit do të përpilohet para shtrez për kace. Dje nga orën 14 dhe në orën 14 dhe 30 minuta në sektorin për të brëndshme në Tetov janë thirur personat në në 29 vjeq nga Selca dhe zësë 65 vjeq nga Gjepqishti të cilët para prakish janë përleshur fizikisht në Gjepqisht, po meren masa për zbardjen dhe dokumentimin e rastit. Dje nga orën minuta në sektorin për të brëndshme në Tetov raportuar se gjysmore më parë gjatë punës me sharr motorike. Lëndime të rënda ka psuar personi në B, 47 vjeç nga Dobërdolli i Gostivarit, të konstatuara në Spitalin Ferit Murat në Gostivar. Rasti është dukus bardhur.